Mirë, do të flasim për këtë çështje, por do të flasim edhe për zhvillimet politike në Shqipëri. Kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Italia politologun Alban Daci. Alban, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, Knejtësi. Çfarë po ndodh në Itali, sa e rrezikuar është ajo nga këto ekstremistë, siç i pam në këtë video? Edhe në prag të zgjedhjeve për Parlamentin Europian. Në fakt, ky takim është një takim periodik që bëhet që nga 1978 dhe në ditët e sotme për balë selis historike të lëvizjes sociale, që përkujton praktikisht dy antar të kësaj lëvizje të vrarë dhe ajo që bie më shumë sy është fakti që ndonjëherë e kaluara tenton të bëhet e pranishme ose si të thuash është një pengesë për të garantuar një tarme të ndryshme. Fakti është që Italia, por edhe disa vende të tjera që janë karakterizuar në shekullin e kaluar nga ekstremizmet, në kushtesën e tyre individuale nuk i kanë mbyllur llogaritë me ekstremizmin. Pra, do të thotë që duke qenë që për 20 vite fashizmi ishte një diktaturë më shumë ishte psikologjike dhe e mendimi se sa e qeverisës apo e dhunës, do të thotë që ajo ka lënë shenja dhe memorje dhe nostalgji të disa persona që do shta prindet e tyre ose gjyshin e tyre kanë qenë padronisat për rivë. Kjo ka të bëjë dhe me një arsye tjetër më shumë, se fatkesisht vetë vendet e bashkimit e Europian, gjithë një më shumë përpasoj të dështimit të establishmentit dhe klasës politike, si thuash, është rrëthyer përsëri duke parë me sukses në vizet populiste, cilat janë kryesisht ekstremit djathtë dhe pak herja të ekstremit të majt. Alban, ju tha që kjo ceremoni pra zhvillohet periodikisht, në këto përmasa ka qënë, ka që hapur në të njëjtën formë, në të njëjtën mënyrë, është mbajtur gjithmonë, apo ka agravuar, është rritur, ka marrë më shumë forcë, peshë? Unë mendoj që ka një tendencë rritje ekstremizmi, nuk mendoj që është një arsye rreziku për rendin kushtetues dhe demokratik të Italisë, për më tepër që Italia ka një ndër kushtetutat më të mira antifashiste dhe më demokratike të bëra pikërisht pas luftës gjysmë botërore, e cila disa herë është tentuar të cenohet dhe të masakrohet, siç bëhet shpesh në kushtetutën shqiptare, siç ishte rasti 2008-s, por në Itali nuk ja dalin dot, sepse kushtetuta konsiderohet një dokument, një dokument i thëmbëtar i shtetit dhe dokument i rëndësishëm nga aspektin e filozofisë së të shtetit së drejtës. Por mendoj që rikthimi i Giorgia Melonit në pushtet, e cila në të kaluarën e saj ka qenë dhe ka qenë pjesë një ekstremi, një lëvizje ekstremiste të djathtë pikërisht asaj, për të cilën është bërë edhe kjo përshëndetja romane, e cila në fakt është përshëndetja e Ave Cesare, që pastaj është bërë përshëndetja e perandorisë romake dhe më vonë është adaptuar për parë nga Mussolini, si di pavarësisht ishte fashist, do të themi që kishte një nivel të lartë intelektual, pra nuk ishte një idiot në mënyrën e menduarit, por intelektualizmi i tij përdori për të bërë keq, jo për të bërë mirë, dhe më vonë pasaj u kopjuar nga Hitleri. Është diskutuar shpesh që Meloni ndoshta është distancuar nga kjo pjesë ekstremit djathtë, por sidomos opozita e ka zgjuar që Meloni nuk paraqon sepse në kohë zgjedhjesh ata janë votuesit e Melonit. Pra, në logjikën e numrave Meloni ka nevojë edhe për një votues preferik ose të ekstremit djathtë dhe nuk e shikon të arsyeshme që të bëjë një pronësim të tillë. Dorasa përsa i përket Antonio Tajanit, Antonio Tajani është në thojë sekretari Forza Italia aktualisht, por Forza Italia ka qenë vetëm partia e djathtës e moderuar për përfshirë nga Silvio Berlusconi që s'ka pasur kur lidhje me fashizmin, prandaj Antonio Tajani ka të drejtë kur thotë që ne nuk jemi fashistë. Ndërsa për Meloni duhet ta presim që ta e thotë publikisht për ta besuar që ajo nuk është fashist. Dhe tani nuk e ka bërë, por nuk mendoj që fashizmi është problemi. Por qasjen e ka ndryshuar komplet nga opozita në qeveri. Po kjo qasje në qeverisje nuk tregon shenjat të tilla.
Kjo është qasje populiste, unë i quaj populistët mashtrues funksional me qëllimin për të marrë pushtetin dhe në momentin që marrin pushtetin dhe kuptojnë që si është ai, kthehen ndonjëherë më të mirë se si ata që kanë rrezuar. Po pra, po problemi është kur ndryshojnë për keq Albani, kur ndryshojnë për mirë, kur ndryshojnë për mirë janë të mirëpritur. Po tani ne po flasim për një vend të cilën aspektin teorik demokracinë e kanë shpjeguar grekët, në aspektin funksional dhe shtetit së drejtës e kanë bërë romakët. Ne po flasim për një vend që ka 3000 vjet civilizim shtetëror dhe për te lajtitjeve individuale, shoqëria është emancipuar në mënyrë tillë që nuk t'jap hapësirë që të dalësh jashtë kurrizave të shtetit të së drejtës dhe të demokracisë. Prandaj e shikoj si një mundësi për të sulmuar Melonin nga e majta për të marrë më pak vota nga elektorati i gri me pretekstin që ajo është ekstrem i djathtë ndaj këtij fashizmi, por unë besoj dhe mendoj që fashizmi është i kapitulli mbyllur në Itali. Mirë, ndalemi pak në Shqipëri. Ka pasur zhvillime në 10 ditët e para, ndërkohë që vrudhi pritet të nisë në nisjen e javës së ardhshme ku fillon edhe kuvendi, por natyrisht edhe aktiviteti politik. Kemi parë një mbledhje që ka zhvilluar zoti Rama me drejtuesit politik të socialistëve, por edhe të ekzekutivit në Shëngjin. Gjatë ditës së djeshme ai ka zbardhur disa nga ato çfarë është diskutuar. Vazhdon të mos ketë asnjë tolerim, siç tha ai, sa i përket kërkesave të bëra nga opozita, madje duke vënë në pikpyetje edhe çfarë do të ndodhë me reformën zgjedhore. Çfarë mendon se do të jetë qasja e zotit Rama, çfarë paralajmëroi ai gjatë ditës së djeshme? Mbi bazën asaj që ne jemi në Republikë Parlamentare dhe me vota të vjedhura ose të vjedhura, Rama është de facto dhe de jure kryeministri i Shqipërisë, ai ka të drejtë kushtetuese që mbledhjet e qeverisë së tij, e cila de facto do të jetë e qeverisë së shqiptarëve, ta bëjë si të dojë, të vendosë rendin e ditës atë që i dëshiron, të bëj show, të bëj propagandë. Pra, ndenjë në këtë vështrim, mendoj që është komplet një drejtë ekskluzive e Ramës e cilës si dojë. Problemi është se si e perceptojnë qytetarët sjelljen e Ramës, nëse e konsiderojnë një sjellje të suksesshme, nëse e konsiderojnë një sjellje të egzagjeruar, ose nëse e shikojnë që Rama po abuzon në thojza me postin e kryeministit. Që ta shikojnë një gjë të tillë në qytetarët duhet të kenë përballë një alternativë nga ana tjetër që duhet quhej dhe duhet ishte opozita, edhe duhet kishin sinjale që kjo opozita që ne mund të besojmë është ndryshe nga Rama dhe mbi gjitha kjo opozit na mbush mendjat dhe ka normal që ajo ta mund Ramën. Në këto kushte, duke qenë që ne kemi një opozit në agoni dhe nuk duhet të hyjë në analizë sepse e kemi stërbër në faktin e vitit të fundit. Qytetari është pasiv ndaj show të Ramës sepse nuk ka një alternativë që mund të kthej kokën edhe mund ta mbështesë. Në këtë vështrim është një situatë shumë komode e Ramës. Edi Rama njifët për një protagonizëm, unë e kam përcisuar Edi Rama jo një lidhët të sëmajtës, Rama është produkt i një populizmi tipik ramist, pra është si shkemi pasur enverizmin, kemi ramizmin, që mund të quajmë kështu. Rama është një lider komplet ndryshe nga të tjera, edhe nga të vendet e Balkanit, por edhe nga të tjeret në rajon apo në Europë. Edi Rama mendoj që shumicën dhe rasteve opozita e ka nënvlerësuar si lider, dhe kjo është fakti që Rama vazhdon të jetë pushtet për 10 vite pothuajse, dhe mendoj që të jetë deri në 2030-ën. Për te asaj që e ka nënvlerësuar opozita, unë mendoj që Rama është një pragmatist shumë i mirë dhe Rama po përgatitet për të hyrë në zgjedhjet 2025-ës. Krimi kësaj qeverisë së re, kësaj ministrisë së re, nuk është do të jetë. Po përgatitet me apo pa Ramën të hyjë në zgjedhje? Jo, me Ramën as bëhet fjalë, po Rama do të hyjë pa Erjon Velin në zgjedhje. Mendoj që rikthimi i Blendi Gonxhës, i cili përbënte dyshën e fashme të cilën Rama mori bashkinë dhe pastaj shpërtheu digën dhe përmbyti Tiranën, sidomos 105, Rama gjithmonë në prag zgjedhjeve ka rikthyer gardën e vjetër të Partisë Socialiste.
të cilët janë ato që kanë lidhje të fortë me ideologjinë, si la i duhet në fushat elektorale, por ka dhe një lidhje të fortë me antarësinë dhe me elektoratin. Dërsa gjatë mandatit e bën eksperimentet të tila duke vendosur, promoguar dhe njërës anonim ose njërës së s'kena sëllu impakti. Rikthimi Blendi Gojës për mua është një sinjal që Rama po përgatitet seriozisht për zgjedhjet e 2025-s dhe përgatitet duke kundërshtuar ose duke përjashtuar ngadalë në thojza klanin apo njerëzit që janë pranë jo në listë. Nëse kemi parasysh edhe bërja e arbrit ministër në thojza është një sjellje tipike prej sultani që i merr Skënderbeut Hamzain për ta lënë Skënderbeun vetëm. Pra e ka marr arbrin për ta bërë ministri që i mbyll gojën dhe kështu që arbri mund të jetë më shoku Erioni dhe Erioni mbetet vetëm pasaj. Pra janë të gjitha lëvizje për të dobësuar rolin e Erion Velis tek Partia Socialiste. Mirë, flasim pak për si kampin opozitar. Tashmë kemi zotin Berisha në arrest shtëpie. Kemi një paralajmërim që do të vazhdojnë me të njëjtën qasje në parlament, grupimi zotit Berisha dhe i zotit Bardhi, ndërkohë që në mënyrë disi sporadike, por edhe jo të qarta, ka pasur disa ftesa për bashkim të opozitës që janë drejtuar edhe ndaj zotit Basha, edhe pse janë hedhur nga të tjerë brenda këtyre grupimeve poshtë. Si e shikon opozitën? Do të jemi të sinqert dhe faktikisht përgjithsisht sinqeriteti në studio televizive në Shqipëri mungon, sepse pak intelektual janë të lirë në mënyrat mendore dhe shprehurit dhe shumicën e rasteve janë të lidhur me shumë interesa të politikave ose të politikanëve që ata dërgohen në studio për t'i mbrojtur ose që i mbrojnë vetë me vullnetin e tyre që ndo një e unë i kanë konstituar servil vullnetar, pra që nuk e kërkojnë lidhet, po thjesht duke bërë servilin eksesiv, shpresojnë që mund të bjerë në veshin e lidhet dhe mund të marrë diçka ose mund të bëhet pjesë e rrethit të vicios të privilegjeve të mundshme. Është abuzuar shumë lidhje me çështjen ose me krizën, por në fakt e kanë konsideruar problemin e Partisë Unitike, sepse palët nuk e konsiderojnë më krizë përderisa kanë bërë zgjedhjet e tyre. Së pari, ne duhet kemi parasysh faktin që nuk kemi pse më të flasim për një bashkim. Edhe ky bashkim nuk duhet të jetë i detyrueshëm, dhe ky bashkim nuk është se shkëton të djathtën, dhe ky bashkim nuk është vetëm një zgjidhje. Pse e them kështu? Sepse ne praktikisht kemi dy lëvizje politike ose në dy subjekte politike që e kanë bërë zgjidhjen e tyre. Kemi Partinë Demokratike të zotit Luçi Basha, i cili ka vazhduar rrugën e tij për riorganizimin e brendshëm të partisë, ka zgjedhur strukturat, ka zgjedhur organizimin dhe funksionimin e saj të brendshëm, ka zgjedhur linjën politike për të cilën ai beson dhe ua ofron qytetarëve. Dhe nga ana tjetër kemi dhe atë që pretendojnë që janë Partia Demokratike, që shpesh i quajnë rrethim Velimi, por që në fakt është thjesht lëvizja e zotit Berisha, sepse identifikohet ekskluzivisht me lidrin që e kryej këtë lëvizje në shenjë rebelimi ndaj aksionit të zotit Basha për shpatën gratat të zotit Berisha. Pra, e para nuk kemi sepse duhet bashkohen se zbën, sepse është një lloj sikur të pretendosh sepse nuk bashkohet Luçin Basha me Ilir Metën, po themi. Ilir Meta ka partinë e tij dhe Luçin Basha ka partinë e tij. Ata mund të bashkëpunojnë, ndoshta shikojnë të arsyeshme të bashkëpunojnë, por nuk është se kanë të detyrueshme të bashkohen. Së dyti, një problem tjetër themelor ka të bëjë që është abuzuar shumë me konceptin e shumicës, duke konsideruar që Berisha është shumicë dhe Berisha ka të drejtë të diktojë rregullat. Por ne e dim shumë mirë që koncepti shumicës nuk është asnjëherë në barazim me konceptin të drejtës dhe koncepti shumicës në demokraci nuk është koncepti që jep të drejtë të abuzoj në thojza me atë që mund konsiderohet minorancë. Dhe minoranca nuk është e dënuar të jetë përgjithsisht minorancë, por ajo ka të gjitha të drejta dhe mundësi që rikthehet në shumicë. Pra, nëse ne ecim ne me konceptin e shumicës, atëhere, dhe në vitet 90, shumicën absolute kishte Enver Hoxha. Ne mund të kishim rreth 500 disidentë, cilët një pjesë janë pushkatura, janë vrarë për idejt e tyre, por nuk mund të themi që këto nuk kishin të drejta dhe nuk mendonin në mënyrë të drejtë kundër regjimit.
dhe ne të gjithë të tjerë që ishim Enver Hoxha në mënyrë të vullnetar ose të detyruar nuk do të thotë që po bënim një gjë të drejtë. Pra, koncepti i shumicës dhe i të drejtës nuk është një paralelizëm i drejtë dhe koncepti i shumicës nuk e pengon Zotin Basha që të besojë te leadershipi i tij, që ti pengon te leadershipi i tij dhe që të kthej shumicën. Kam thënë disa herë, shembulli më tipik se si një pakicë mund të kthehet në shumicë është pikrisht Gjorgja Meloni, e cila dhe në zgjedhjet e parafundit pas e të bërë kryeministre, kishte vetëm 4%. Pas marrëveshjes që bëri Salvini, i cili pothuajse ishte në shifrat më të larta të historisë së tij, 40%, pas i bëri marrëveshje me 5 yjet, ai u dushkua për mungesë koherencë. Pra, nëse Basha do të bëhet shumicë, dhe besoj që i ka të gjitha mundësitë që të bëhet shumicë, ndër shumë problemet e tjera që ka të bëjnë me hapin e partijës demokratike për zgjerimin, zhvillimin e linjës së të djathës, është që ai të mbetet koherent të asaj që ka bërë nga 9 shtatori deri në zgjedhjet e 2025-s. Pastaj duhet të jenë shqiptarët që ta caktojnë. E kuptoj. Së dyti ka një problem tjetër serioz çështje bashkimi. Kam bërë një shkrim në cilin kam analizuar moralin edhe etikën, a është e mërashme politika, duhet të ketë moral në politikë, a jemi të mërashme aktivitetet politikanëve, a është morali cilësia që duhet përcaktoj. Kjo është një histori e gjatë që nga Aristoteli, Lucide, Platoni. Konkluzioni është kështu, do të thonë që një lider duhet të ketë një autonomi aksioni. Pra, një lider shpesh të e kalon vizionet e një shoqërie. Pra, es para e emancipon shoqërinë, jo sepse jo se emancipon një shoqërie. E kuptoj. Prandaj, do të ishte pamoralshme nëse Basha do të bashkohej sot me ata, si kanë quajtur ata, nuk kam vendosur në emër, por problemi tjetër është nëse bashkimi me ata do ta sillte në pushtet Bashën. Unë mendoj se jo, sepse Basha është sulmuar verbalisht nga ata duke cilësuar në thonjza një buratin të Berishës, pra duke cilësuar që Basha nuk ka aftësi leadershipi dhe vendimmarrje. Dhe rikthimi i tij atje do ta shrutë një herë përgjithmonë cilësinë e tij për të qenë një lider të djathtës. Dhe në fakt Basha në këto 2 vite nuk ka bërë gjë tjetër vetëm se ka investuar tek figura e tij personale për të mbindur qytetarët që ai është një lider. Në këto rrethana, my dear and my, never say never, i thonë edhe anglezët dhe italianët, në politikë mund të do të gjithka, por unë mendoj që nëse Basha do të rikthehet tek ata, ai do ta mbyllte njëra për gjithmonë, ndoshta edhe me turp dhe me zhgënjim, suksesin dhe mundësinë e tij për të bërë karrierë si lider dhe për qenë kryeministri shqiptar apo për qenë kryetari i partisë. E kuptoj. Dua edhe një koment vetëm të shkurtër se dua të shkoj në Kosovë, se ka nisur dhe konferenca e shtypit e dy kryeministrave, kryeministit të Kosovës dhe kryeministit Letonis. Si mendon se do të funksionojë grupimi Bardhi Berisha? Në këtë ka shumë diskutime, do shkrihen, do bashkohen me fraksione, do vazhdojnë kështu siç janë, si e shikon këtë? Po tani, nëse duhet një intervistë tjetër që ta shpjegojmë më gjatë. Jo, ata kanë kërkuar një federatë. Vetë fakti që ata kanë kërkuar një federatë, çfarë nuk kupton? Ku nuk kupton që ata kanë krizën e një leadershipi, pra kanë mungesën e një lideri. Kush është mungesa e një lideri? Situata aktuale e Berishës e ka bërë që rithemelimi dhe Bardhi që s'ka qenë kur lider, por që kërkon të jetë një Andreoti me mekanizma institucional për të marrë pushtet ose për të qëndruar te pushteti, po kërkojnë krijojnë lëvizje të cilat nuk funksionojnë në shoqëri tradicionale ballkanike, sidomos si ajo e jona, sepse shqiptarët kanë nevojë për një lider, për një kryetar që t'i vesh këmbana në qafë dhe ta shohin që ai është kryetari. Kurse me drejtime kolegjale shqiptarët jo vetëm që nuk besojnë, por pastaj bëhet dhe qesharak. Prandaj unë mendoj që ky grupimi i Zotit Bardhi, i cili e vazhdon ta quajë veten grupimi i Partisë Demokratike, dhe Partia Demokratike thotë që ky është më pjesë e Partisë Demokratike, do të vazhdojë të jetë kështu pa ndonjë sukses, pa ndonjë arritje të madhe deri në zgjedhjet e 2025-s. Pastaj do të kemi besoj një konfigurim komplet të ri të Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, dhe ndoshta mund të ketë edhe një surprizë nga ndonjë lëvizje re politike që do marrë një përqindje të vogël, por jo për të bërë ndryshime radikale të establishmentit. Alban, falenderoj shumë. Ka sira nga nemi.